Diplomatët izraelit u larguan nga Turqia pasi Tel Avivi i tërhoqi ata për shkak të shqetësimeve të sigurisë, ndërsa vendi kryen sulme kundër palestinezëve në Gaza. E njëta gjë është bërë me diplomatët e tjerë në vendet e lindjes së mesme. Izraeli më parë kërkoi qytetarëve të tij të largoheshin nga Turqia dhe tha se do të organizonte fluturime pa pagesë për ata që dëshironin të largoheshin. Vitin e kaluar, pas muajsh të përmirësimit të marrëdhënieve diplomatike, Izraeli dhe Turqia njoftuan rivendosjen e plotë të marrëdhënieve dhe kthimin e ambasadorëve në të dy vendet. Në këtë drejtim, edhe Turqia kishte emëruar një ambasador në Izrael. Mirëpo protestat pro-palestineze kanë shpërthyer në të gjithë Turqinë dhe në pjesën tjetër të globit. Turqia shpalli 3 ditë zije pas bombardimeve në spitalin Al-Ahli në Gaza, i cili vrau 500 njerëz, duke përfshirë gra dhe fëmijë të zhvendosur që kërkuan strehim në spital. Grupi palestinez Hamas ka thënë se sulmi i shtatëtorit ishte akmarrje ndaj sulmit në xhamin Al-Aqsa dhe dhunës në rritje nga kolonat izraelit. Izraeli u përgjigj me operacionin kundër objektivave të Hamasit në rripin e Gazës, dhe që atëherë ka bombarduar qytetin e rrethuar pa pushim. Gaza tashmë po përjeton një krizë të tmerrshme humanitare pa energji elektrike, ndërsa uji, ushqimi, karburante dhe furnizimet mjekësore po mbarojnë.